Konflikti ashpër për një vend parkimi është kthyer në një tregjedi të vërtet në periferi të Bruxellit. Një emigrant shqiptar, baba i tre fëmijëve, raportohet nga mediat në Belgjikë se u qelluar për vdekje me armë nga një person me të cilin po debatonte ashpër. Viktima është identifikuar me inicialet SHA, ndërsa mediat belge shkruajnë se i plagosur në këtë ngjarje ka mbetur një tjetër shqiptar, kushëri me viktimën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20 të mbrëmjes së 25 gushtit. Në Mechelen, një komunë periferike e Brukselit, shkruajnë mediat belge. Policia belge identifikoi autorin e dyshuar si një banor të zonës, madje fëmijën të shqiptarit. Pas krimit ai është arrestuar dhe po i nënshtrohet hetimeve. Dy burrat ishin në konflikt për një kohë gjatë mes tyre për një vend parkimi, kjo referuar dëshmive paraprake të banorëve vendas dhe të njohurve të viktimës dhe autorit.